趋势。哎，继续，继续得力，对对对，继续得力。好的，来来来，老师。Чашку, чашку, чашку, чашку.
Grazie.
Ja, se non è mezzo con Totti Liverpool. Roma, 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 Thank you.
Marka! E, Göran! Stoni bre, Stoni, evo Milja! Čije tvo? Rio! Rijan, nemoj se da da uvijete, Rijan! Bravo! Uspijet! Roman!
Mira, ta bra. Bra med, bra med, ska. Ska. Se ka bedor, o Roni, dhe që atu bim ropa, pëse atu bim ndreq? Roma, Roma, të pësis! Roma! Azem, e ka për tire, të azem, e pjab! Kape, qashtu!
Jo me njën, jo me njën. Jetë, jetë. Benar, benar. Gjitë, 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 gjitë. Shpina, gjitë. Shpina. Amerikanion. Erjan. Ej, ej. Bravo, bre, Cemi. Shka, shka, shka. Azem. Bravo. Bravo. Merë Azem. Azem, Azem. Azemi. Merë, merë, merë. Kja, kja, shpet. To, po. Kja, kja. Nane topi, luj. O, nane topi. Hordi, hordi. Shka. Mëse le, mëse të zërë! Shtyja, shtyja, të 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 Hapak, Roman! Čast, Roman! Go!